Kryetari i Bashkisë së Elbasanit Gledian Llatja, i shoqëruar nga sekretari përgjithshëm i Partisë Socialiste Damian Gjiknuri, si edhe deputetja Desantila Tahiraj, kanë qenë në një takim me banorët e njësisë administrative Shirxhan, për të folur rreth punës 4 vjeçare si kryetar bashkie, investimet e kryera gjatë kësaj periudhe në këtë zonë, si dhe synimet për mandatin e ardhshëm. Sipas kreut të bashkisë, qëllimi parësor mbetet vijimi i punëve të nisura në të gjithë cepat e Bashkisë Elbasan, në fshat apo qytet. Kur flasim për zonën e Shirxhan e Gjirgjanit në fushën e Elbasanit, kemi se çfarë themi. Një sër investimesh që janë bërë në sjelljes. Shtimi sipërfaqeve të ndërçuara. Menaxhim i të gjitha problematikave që ne kemi pasur edhe nga njësia administrative por edhe nga bashkia qendrore. Ne kemi dhënë një premtim atëherë që do bëjmë maksimumin të dogjë fondit dhe pavarësisht se nuk kishim një kundërshtar në 2019-ën, ato e lanë, siç lejnë gjithçka tjetër mes rrugës, lanë edhe zgjedhjet e 2019-ës. Ashtu siç i lanë njerëzit 4 vite së kujtuar për asgjë, tani kujtohen në 2-3 javë para zgjedhjeve, para se filloi fushata që jo po këta bukë, jo po ajo ndryshimi, jo po kjo, jo po ajo, tani kujtohen për gjitha. Ne s'kemi ndalu asnjëherë s'punuari dhe s'menduari për të gjetur zgjidhje dhe të japim zgjidhje problematikave të infrastrukturës apo edhe çvillimit në të gjithë bashkinë e Elbasanit. Kemi shtuar sipërfaqe me kanalet kulluse, kemi marrë të gjitha masat, mos kemi më problematika me përmbytjet, ashtu siç kemi bërë një sër investimesh në britat lumore, ashtu siç kemi bërë një sër investimesh në infrastrukturën rrugore edhe në fshatrat tonë, për të sistemuar dhe zgjidhur problemet që ne kemi. Ne jemi ato që i bëjmë punët në Elbasan. Ne jemi ato që i bëjmë punët në Shqipëri. Ne punojmë për njerëzit. Do të vazhdojmë edhe këtë 4 vjeçar me investime në të gjithë fshatrat e mëdhej dhe në çdo lagje të fshatrave të mëdhej. Një gjë ditë ju them, po vjen rradha e çdo fshati e çdo lagje për të bërë. Na presin 4 vite punë. Dhe për 4 vitet e ardhshme do të na duhet edhe bashkëpunimi juaj. Numri 2 i socialistëve renditi dhe një sër investimesh të rëndësishme në këtë zonë që pritet të japin një zhvillim ekonomik lokale. Ai theksoi se Partia Socialiste ka treguar se di të bëj punë të rëndësishme, ndryshe nga opozita e cila ofron vetëm propagandë. Bashkia ka treguar veten shumë aftë në këtë drejtim, madje Gledi është treguar shumë i zotë edhe për të thithur mjete që të tjerët si kanë marrë. Ka dhe mjetë në dispozicion më shumë se bashkitë tjera, dhe këtu ka qenë falë edhe zotësisë dhe aftësisë të tij dhe mbështetjes qeverisë që tashmë i kanë dispozicion të fshatit gjithmonë për ndërhyjet e nevojshme, sidomos kur është koha që ndërhyjet kanale vadice. Puna është ta aktualizojmë, ta bëjmë gjën konkrete se çfarë jemi gjendje të bëjmë ne me përfaqësuesin ton në bashki i zgjedhur nga ju dhe se si këto punë do të vazhdojmë më tutje. Do të fillojmë dhe vazhdimin e unazës bujësore. Pra kjo do të bëhet një unazë plot që lidhet edhe me pjesën e Cerrikut dhe komunikimi bëhet shumë më i mirë. Bypassi i Elbasanit do lidhet patjetër edhe me këtë rrugë. Ato para që mbledh i ka mirë administruar në funksion të ndarjes së prioritetit dhe fshat dhe qytet. Qeveria mbështet me programet e mëdha. Gledi si kryetar bashkie, paranë që grumbullon që e ka Këshilli Bashkiak buxhetin, ta ndaj me prioritet sipas fshatave në bashkëbisedim me ju. Dhe këtë po e bëri siç duhet, ky e ka bërë punën e tij. Ne nuk duam që Bashkia e Elbasanit të thjesht tribunë politike. Se kundërshtari, për shkakun çfarë thot kundërshtari, kundërshtari ka vetëm foltoren, të bëj një mini foltore në Elbasan. Nga foltora e Tiranës do bëj foltoren e Elbasanit thotë ai. Se çfarë ofron ai alternativa tjetër? Asgjë s'ofron. Llafe. Elbasanit i duhet një Elbasanlli, një djalë që rrimbi kokë punëve. Që nuk është vetëm, por ka ekip nga mbrapa, ka dhe kryeministin nga mbrapa dhe të vazhdojë punët e mira. Deputetja Tahiraj vuri në pa punën e kryebashkiakut gjatë këtyre 4 viteve, duke i dhënë vëmendjen e duhur edhe zonave rurale. Ne kemi treguar që tim të punojmë. Pikërisht Gledi në krye të Bashkisë Elbasan në këto 4 vite e ka kthyer totalisht vëmendjen nga zonat rurale dhe zonat e fshatit. Dhe jam shumë e bindur që në 4 vitet e ardhshme komplet fokusi i Bashkisë Elbasan do tjetë për vazhdimin e ndryshimit të rësor. Ne jemi një ekip dhe duke qenë një ekip i mbështetur nga Partia Socialiste, nga Qeveria Socialiste, nga Kryeministri Rama dhe kemi këtu pikërisht Damian Gjiknurin që është numri 2 i Partisë Socialiste që është garanti i të gjithë projekteve që do të realizohen në 4 vitet që vinë.